çfarë i shtyn vajzat të jenë pjesë e forcave të armatosura? Si që duket, i shtyn që të mësojnë të marrin shaj më mirë, të kenë aftësi luftarake më të mira, të din të realizojnë taktikat e tyre të mbrojtjes dhe të sigurisë. Dhe... Ndaj kujt? Pse jo, pse jo? Po, ndaj çdo kuj, ndaj armikut, e para, se kush mund tjetë armiku, pastaj do zbulojmë. Por ajo që është lajmi mirë, sepse nga një profesion, të emi shto, të futësh ushtarak, që është konsideruar si një profesion vetëm për tashmë, kemi të bëjmë edhe me pjesëmarrëse të cilat kanë dëshirë që të regjistrohen në Akademinë Ushtarake për të bërë pjesë e forcave të armatosura të Shqipërisë, duke qenë se siç duket kanë ndikuar edhe siguria që japin forcat armatosura sa i përket punësimit që është çështja kryesore, por edhe rritjes... Në fakt, ka disa kohë në fakt, Simon, që të rinjt të dëshirojnë të jenë pjesë e forcave të armatosura, edhe më herë në fakt e kemi transmituar, në Mosgaboj ka që një panajir edhe në Lezhë, që po ashtu është vënë Lezhë, shumë të rinjt kanë patur interes të jenë pjesë e forcave të armatosura, me sa duket edhe kushtet apo dhe mundësia që ofrohet, është vërtet le themi joshëse për këta të rinjt, dhe kjo është gjë shumë e mirë. Ka mundësi, vetë Shqipëria duke qenë se është pjesë e NATO-s tashmë, forcat armatosura tona janë pjesë e misioneve të ndryshme, paqëruese në vende të ndryshme të botës, ka bërë që të merren më me seriozitet dhe të konsiderohet si një punë e cila ja vlen që të angazhon edhe vajzat, duke qenë se gjithkund në botë ushtarake të femra janë një pjesë e konsiderueshme e forcave ndryshme të armatosur, ku pjesë e stafeve të ndryshme qoftë të punës në administratat ushtarake, qoftë të punës së tyre në terenet ndryshme, janë të domosdoshme. Dhe duket se kanë ndikuar pozitivisht që vajzat, femrat të angazhon dhe të marrin këtë lloj angazhimi, duke parë se mundësit janë, kushtet janë krijuar, dhe pse jo, mos bëhen pjesë e forcave të armatosura të Republikës Shqipërisë. Duke qenë se kemi mjaft femra të angazhuar në forcat e rendit, në polici, që është një punë, themi kështu, më e vështirë, për arsye se kanë bënë punë çdo ditë në terren, kanë të bënë punë më të rënda, ndërkohë që në ushtri duket se është një çik më lehtë për shkak edhe të mundësisë, sepse nuk kemi ngjënie lufte, por aftësitë e tyre, mundësitë për të bërë pjesë të forcave të armatosura janë rritur dhe kërkesa e tyre, domosdoshmë. Ndërkohë, Simon, ke marrë në intervistat e drejtorin e drejtorisë rajonale të punësimit, e ndjekim në këto momente, gjithashtu ke marrë edhe një kolonele të forcave të armatosura, pra ke dy intervista e ndjekim. Në pjesën e Akademisë së Forcave të Armatosura, që është institucioni vetëm i arsimit të lartë në forcat armatosura, kanë shprehur shumë interes. Madje ka pasur dhe nxënës të vitit të dytë që kanë ardhur që në momentin, domethënë për të konsoliduar më shumë mendimin e tyre për të qenë pjesë e forcës armatosura. Në forcat armatosura ka edhe vajza, edhe djem. Përqindja është rritur jo 15%, siç ka qenë, është rritur deri në 18%. Shprehin interes dhe përballen me të gjithë stërvitjen, trajnimin dhe nuk kanë asnjë problem, barazohen njësoj si meshkujt. Forcat armatosura dhe nëpërmjet saj Akademia e Forcave të Armatosura ofron tre programe të studimit, të cilat janë me interes, janë 4 vite studimi me program akademik dhe ushtarak si Akademia e West Pointit, është e njësuar programi me Akademinë e West Pointit. Në këtë akademi studentët nuk paguajnë asnjë, janë me zero tarif për arsimimin, me zero tarif akomodim, fjetje, ofrohen librat, bibliotekat, falas, gjithashtu përveç kësaj dhe më e rëndësishmja është se vendi punës është i garantuar dhe paguajnë 420.000 lekë në muaj. Të rinjt kërkojnë zakonisht profesionin të cilat paguajnë mirë, të cilat nuk janë shumë të vështira dhe të lodhshme për to, dhe një profesion të cilën ne kemi promovuar shumë vitin e kaluar, janë edhe profesionet e IT-së, IT-të mirë fillë, po profesionet e kodimit. Ne kemi shtuar kuotat, nga 60 e kemi shtuar 70 kuota. Simon, faleminderit për raportimin, faleminderit edhe për dy intervistat që ke realizuar.